Paktën jetë, o, o bandit. Kur i thu për farin, e, he, kari, kari, thot, bjesha që ishim mirë, shive dhe pa po 24 orëshin, apo s'të thot me live hap, e supozojmë. Ose për tjetrin, për tjetrin. Rëptë motra për t'ja pa hajrin Kozaku e Glevi ja kanë pa hajrin TikTokut. Rëptë motrat Kozak as i lej hajrin, mu më kanë thënë njerëz rëptë motrat, se Kozak rëptë me fajtra rrin rëptë motrat. Edhe njerëz vetë fisit kanë thënë se rëptë motrat kërkër leku s'ka si sen. Para shumë, para se më rëmë burg Shqipni. A lena mërë burg po shkoj të rovë, më po lena qa dukën mërë plak, më gjo që të kashë ato, se se di mileti. Sa di po hajnë Kozaku, më thuj ti mu qa reklama është e bo, Kozaku s'po him live hiq. Ka një 2 muj sa shish në për live, reklama s'ban ku ta nxjerr lekun, ha pa më thuj ti mu. Po bish, Kozaku që tash i bëj easy një 200 euro në ditë. Faje thot e për shtetin thot. Qa thot që kjo më bu? E për shtetin. Për shtetin pedofil se qimë fëmi. Me James Bondin sa pa. Unë qio plak, unë s'ma kare, është 15 vjeqe, 16 vjeqe, unë që James Bondin bish. James Bondin e kam pa vetëm në film a bish. Qofë se do kajna njona, edhe pse është 15 vjeqe, 16 vjeqe, unë i rasi kare në ropë të modë, mu s'ma kare. Kush a kam thu mu çfarë pata me James Bondin e fare të bish. Kush e të thonë, e? Njëni. Po fut jo mërë kajnë, kush për rrug kajnë, mërë, kush për rrug kajnë, mërë burë për këta, mërë burë. Ten vari karista, o bisha, si llogari që të motrat. Asë në të motra. Ta vari karista mund të ju shqipta. Nënë e motra s'du mi hym vdek familja se filloj nënë e motra kalej në origjinë. As më qipëm, as bam, rëp të shpis, ju daj se ty kush të duhet vije. As du më morë me ta plak, më kam vendos, me kozakun s'hy. Me atë karin qaj i guq kari hiq. Me agresën fare, me as një sy më mblek. Me të ty hy që shtu, bëj në aktrim në i gjanë, të gjej në i të huj po gjeta, po doli në i ri në trek, okej. S'hym live më në bisha, kam qi rëp. I ka por se u bo, në u bo ftyra byth, o shoku. Në u bo Jo, me shta ftyra. si me shta si kanë bën gjeste mos i fut më live o kar, se Po jo kam më thonë jo, po ti s'ka s'merr në një vesh. gjeste, po si ja vlen mër bish. Se shash i herë hajt vari kajnë hynën. Shash, dy, tre, po kjo thot që nga vari kajnë, o plak. Që nga vari kajnë këtë thotë, ta shaj edhe unë thot s'ky ta ka karin. Po për shta mërzita ka kur pash me Viktorin, o vari kar s'djal, or Po bësh. kam he prej asajt me prigo fon, po kum ha kajnë me me Viktorin mu, o plak. Që i shive rëp. Mos i fut live ta më tërshima, mos ju jep audiencë. Se ju jep famë o ka kur i fut live. Po i ka së smera mo me ta plak rri bëjnë e aktrim që ty ve pidhosh aty unë, ha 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 hi hi, imitoj në njonin që aty unë vari karin, talli karin, a notën e mirë. Kështu e dojnë, ta do t'ju shirë Se s'ma gjetë si kamerë, se s'ma nxjerr keq fytyrën. S'di si bon me bon, mos më sha kullore ti o Valona Citi se ta shjat motor. Or pjedh rapsh, o të shifsha rracën, o të shifsha motrën në ngoj. E shpëlava ka fisi çdo. Po Kosovë thot ja ka shirë, thot e po lek me TikTok që do lekun ati, thot o bando. Po rëp të moto s'ka bon sa kam bon. Gjën e shitkar, po okej, normal, shpinë e ka, a kupton? Po pa pa rëp të mota, rëp të mota. Fol shqip po Jack, ta tallin pak kari me Jackun 2 minuta vëlla. Jack, fol shqip. Mos jep fam. Mos jep fam pjedh rëpshit. Hajde, Ai, rëp qim. Iku, iku, ser. Iku dërsi. Jack, come on man, man, come on man bro, man. Se duke se ku të bëjnë, i kem kreja nënë e moda as e lynë birën e bëhës, ha daja që të mësy tyre, ma mirë vetëm, që aty si pjell nënë, majnë i thik me vete, po pa të mundësi i gjujmë ta, po s'pa do s'kisha kojnë me bo. Ku stepet mundësi, i kanë ka burra me hekra, o plak, kanë qenë me hekra, edhe pjellë nëna se kanë gjujt në hekra. I kanë kap mat, s'ka pas mundësi ma nxjerr hekrën, ka hangër dajak ose ka hangër pluma. Po, do ka një punë të shtëpia. Ora. Problemi jam mes me hangër është atë goditje. Pa e hanë mërë bandit se kanë hangër burrë më të mirë, prita i ka shi motrën, kanë qenë burrë me mostaqe, se nënë e motrën mësysja hell se do të synë. A kupton ças kanë bën një jetë ku ka ardhur puna, prita i kanë nxjerrë në prita, i hajt kanë hangër kart me dham. Kanë ra burra për vrasin apo për burgje, janë bërë dhe legena. Se kanë vra, kanë bë vrasje shia spektakulare, o shoku, që më thon vrasje spektakulare. Si na për filma. Kanë rënë burgu shoku, edhe janë bërë dhe legena. Si gjë E është. hangër dy prita për të hangër gjë. Ha? Dy prita e hangër e tjera. Po mu më hajnë karë në plak se nënë e motrën jo kam kthyer vdek familja. Ulo. Okej, U okej. qim shap që nga ujëre. Ja u ke kthy për t'ja u kthy, po i ke O hëngër dy rob prita. të motra, dy prita më vdek familja, kthy i kam, unë që të mirë e kam o plak. A kupton se nasha më gjujnë po dore, u kthej unë u qi, rob. Unë s'rri të për ti të plak. O, i, u, a, e ma për të thonë, një, do të bëj, do të kthej. Unë mirosh aty në venju bi vdek familja. Si ja na mori erë koma. I ta qa rap të kari. Të shpeta. Po e ka bëjmë muhabet me farin e vesë, nuk ka shef. Qa, qa punë kena me nojza me sena bish. Ka kanë hangër dajak, rob. Që to se thonë s'kanë hangër dajak, që të kanë hangër, rob. E keni të sigurt. Edhe ai hëngër dajak, këtë kë, kuptohet të motra kanë hëngër dajak të tjerët më keq, shumë më keq si O ti dashur. zera follosh, ta qi motrën ty dhe ti, pe se ta qiva fa... Qiva rap që ke arë kastile, ta qi atë motrën. A more vesht? Ta shkardhej motrën, ta qi dhe mbesën. Kush do që t'jesh që që të shkrujt me se të adres, ta shkardhej rrasën birë të bythës. Sa intriga me njerëz. Kam soj gjanë që ta rapqima, lokali, bosh, lokali, full. Po na ha koga kajt, unë hyna me bo ma vet me banditi, marr pjedha motrash. Ju qifsha rëb në pjedh. O dërqima, u shkërdhefsha rëb. Se na qatë kari na qatë. Kam soj gjë. Ka ndalë ca rapqima na për atë të na ba. Ja me, s'pash dje ishin lokale gjithë myll. E, ju qifsha rëb në pjedh, or pjedha motra. Kur ishe na për live unë, kam pasu dhe i prep. Dhe ishit ketë nga si pjedh motra, ishi shto rapqima mërë burra, keni moderator. Po kam tre moderatora e kam mushishën. Ishi era moderatora, varikarista. A jeni qëto? A va bëni Është kastile është jo? njerëz si shajnë çuna. O pa llakarash. Pa mu Ora he ku nuk po janë shumë moderatorë, s'kan çfarë bojnë ata. Se tre vetë dje. Futju blok shiu motrat. Blok o bro, kush përmend emra çuna, blok ta fus karin gojë mos i thuj moderatora varikarsa, bëz shirë, se janë çuna të monta. Po ju që Nuk- bërët kare, se po na shajnë. Po ja ka ju. Shive më këta ka ju bën blok, o ka, është edhe blok, blok, blok. Po i shohun kare në s'del aty. Po punë. O çuna blok, kush përmend Jo, emra, unë do emra. të ty. Edhe si përmendin emra o çuna, si përmendin emra bën një një blok. Kush përmend një emër bën një një blok. Emra, që ashtu se don me e guc farin, si don mi bën trik Ha futen një blok. kare, mu mër burr kum rrot koka kare që emësh për nemin do. Edhe si më ka thënë se ne dam muhabetin për gjysë. Ara nga pidhi motrave t'juja, nga ju nga pidhi rëve t'juish. U shifsha motrat. Po të si ta pukën se vdiq për famë që kjo rëp. Ka dy orë. A patriot joti ky më, ç'ta thash. A se pa fut. Çfarë thonë për patriot, çfarë fame të thuti? Që po të ma të e shoku atë ditë? Me karë. Ma dhe, lo masin. Për çfarë punë kam me Leomasi, unë se një farë. A u shajt atë ditë? Po, se nuk ka, nuk ka Po jo, si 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 vë ato patriot, çfarë lidhje kam unë me Leomasi? A ke që kësu u shajt atë ditë, vlla? Po jo. Po jo, mor, mor. U që nga tjetër, kjo që nga Barcelona, shumë në Spanjë. Barcelona jena për patriot, çfarë duket? Po pse ai? Çfarë thot Barcelona, ka pas një gjatë mirë ajo. Po këtu hajde. Po pse ai ai i- o o puk i ka nxjerrën valla se kena do muhabet serioz. Po pse a a a, a thut pa gjyt me kunja ai James Bondi si tha i lokalet myll me ama i dëmë. Jo, mu s'më ha kare, unë ja u qi mu dhe që ma hedh me kuj, mu ja qi gratë. Na erdhën të ne. E se ma e ka pas me mu, unë ja qi motrat, ja qi rëp. A kupton? Ja shkërdhej gratë, se s'muni qi vet, ja qi unë. Ju ka met, ju ka met njerëz me vari kare në shoku, ju ka met ora në TikTok. Se janë taf për asisen, rap gjithë ditën. E hynë në ashtaj neve, vetë rrinë si rëpqima gjithë ditën. Si pjellë motra. Ja po mos bani kështu, ja mos bani ashtu, vetë janë si pjellë ropsha. Rap me tan me tan drejtën, me tan drejtën ashtu, ai ai djali qetë, ai djali mirë, për rap të motra patriot, je bon shumë i bajatshëm rap. Gango 44, Gango 2, rap je bon rap të James je bon shumë i bajatshëm rap. Nuk ka një javë që s'kam pa dot me sy rap. Me rap shtëpisë, shifsha dot me sy sa më dalshe, për zotin po atë kom bë blok. Ta them unë, Ka sinqer. Për sa James Bondin. Rap ja kom fut Gash blok. ai. Ja futa blok rap të ditë se dil fotot klevje klevje. Më bën e vesa vëlla, rap të motra ta futa blok o bish, nuk shoh dot rap. Më pa të bën vesa. Shqip gjithaj burro, burro, shqip sharot, gjithaj djalë. Ku, pse gash ai, a nuk e nga Lushja? Lushnjar, lushnjar. Po që i thu patriot? Nuk ka thënë patriot në respekt shqiptarëve vëlla. Pa qa patriot markar. Ai nga Lushja, ti nga Tropoja. Po po pa të bën fiksim rap të, edhe ai Abu Dubai. Mr. Didi, me më të mallin e mllajve. Ai shif shap ju, ju na ju ju ju, ju vini na shani kar neve se shë po shajmë po shajmë. Ja shif shap tan shimin e ka e ka shajt se dhe mund më të mallin ju. Më të ma me më të mallin. Edhe ky edhe ky Kozaku nanë e modër, shumë varikalisht. Shumë gojo është edhe ky Kozaku, o vlla. Si shakari, këti ti ka ikë fama për lesh kari, o shoku. Edhe thot, a kupton lokali bosh. Qa në hallin tim, unë qia modër me 4-5 mijë vetë sot në live, tu nejt ka të bëj gjirë në makinë, më ramë të njëjtin muhabet. Ai thot lokalet bosh. Ai nuk shef kari vetën e vetë se ka përfunu me 800 vetë, me 700 vetë. Shakari jam e rëp shpije. Unë si koptej rëp të motra. Ata ku i ka robota, mos e 300 veta më të ketë live. Po mas ma po po Kosovë ka pjerrët me kohë, o plak. Unë se di që qa fut hun. Fut hun ke punë të tjetrit, vari karin. Do më bësh me klevin më bish si shive rëp. Po ba, po e marr çat doje, or bish, ato se kanë problem në më. Për hir të audiencës nga thonë vetë Kosovë. Unë a kupton për hir të audiencës futem. Për me bo gifte, me fitu lek. Ma ka thonë mu, më, jam rregullu me ta, tha vetëm për audiencë. Po do me bëni fo, ai ai Kozaku i shqipër ja e bëni shumë gjesta, po ai do me do me bë foto me klevin se s'marr pse të ku. Ose të bëhet viral. Pa i shkej shqipër të takoj në Dubai, o plak. Unë më vërtet është asë qa me ty o bandit, e së pëzojnë, pa më ardhë me shku me bo dhe foto vari kajnë, rëp. Ha! Good! Si, si, good. Pa varikarist. Jo, rëp ta se të Ha? I bënë preseç ti e totë rëp të motra. Po jo, se po shifte këtë, e kam lënë vetëm këtë, unë i hedhi sytë pjedh ropshi. Po u pre, kujtoj se kam lënë që ne unë, kujtoj se është vetëm kështu gjatë t'ja lypi. I shohin që shtu, po kujtoj se mos shkien me lek. Se e pam cep. Unë kam takim. Rëpshi. Je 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 i far pjedh në unë, je i fortë atë motra. Jo më por pa, jo më plak, pa që ja shifsha ato nejt me mua më plak. Vari kajnë, të ta mbrosh femën në bursë, se ato nejt me ty, ajo ato nejt në rrugë me ty. Ta shef tjeti ti hajt za mos zihen, plasi kari ja, për i femën. Po ato nejt me ty. Po ti i bie me qenë rëpshi mashkull, vari karin. Ose pas pikë burrnie, pikë fytyre. Ishe të aparë, rëpsimi, me të isimi, dje që kush ose ishe në cep që do. Ishe që të më cep. A kupton? Ajo që të më cep, po shifet është i rruga, kupton? Unë që to. Edhe, unë gjatë të fol me ty, ka thonë, më është ashtë në i kurë, ja shihet me lek. Ti dhe ropshi. Rrasë e kishe. No baby. Ja futem këtë bazë më të shimit. Gjuj tjetë parupi 100 keq Giovanas, pa ti gjuj më qatë do e më bursë se ka lejtë e veta. Oh, un momento. Uh, Karim pjellë, e kam një, bandit jem. Pse, po nuk i tha gjo, më bish, vetëm e hulli sytë, apo, ai thashëm, good gjë, se ç'a po e shef. Ai nuk tha gjo, a kupton kësaj, si mi forcë, ja kisha, e, ho, edhe kërë sot pjellë motrë shumë unë. Edhe më, edhe, edhe me shku miro tjeti këtë Po nuk si bën do, a do, a, a- a do ketë një fortunë që që t'javë në TikTok as, do ketë një më fortunë. Me fortunë, me fortunë e madhe po vjen TikTok. Rap të modët mos më hakare bandit. Unë jam në sap te po shoku, hop ta smerë miq. Unë nesër dal që aty kismet. A ne ka rruga ku dalin turista, talli karin, dalej pjedha, në Barcelonë jam. Sot kush plash me gojë rap të motrat. I thu komplimentet, thot faleminderit. Talli karin që ty me pjedha me sen unë, tre pjedha e kisha më dhomë sot. Ti e di se me ka jam, mor, burra, kupton, gjas mungon. E ka rri atje shta, e ka rri me ta. A kupton? E ka rri atje tasho. A? E ka rri atje. Me ta. Po burr jam ata, ti e din, s'mungon as i sen as më hakare ish. Rëp ti As- fiks, rëp. A, edhe dy herë mos mi bëm ditë në TikTok, rëp, të shtëpisë më hakare ish. A ka e ka rri, a ka a ka punu një gjë jo? Jo, më tu nejt për qef, ti e di si e ka po zoti risk. Mua di. Rëp, po, vërë me ta, mos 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 u sardalis më vendeve, mos u sardalis më vendeve. Ja, marr bor pa e ka pishu çallë 5 muaj jashtë vari kanë tu sill kom katër, na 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 qarkortoj TikToku. Bë dy lek haqej poshtë aty. Ikë kam qi rëp. Fakte vari kaj, mos të hi mu stresu Allah. Shaj me njonin, shaj me tjetër të vu njerëz në bisikletë, o plak, mos ja shi modrën pjell. Paktën e di që bëj, a, bëj argëtime, bëj me qesh, fus në një pjell, rri me 2000, me 5000, 10, 15, 20, ku të shkoje natën e mirë. S'ke që do për ditë rrëmuj, e, qi, modë, qi, rëp njonit, qi ja rëp të vlla, në na kapi kryet. Edhe bonsh budalla o kar. Atë o bre bosh. Bonsh edhe budalla me Jam rob krah shtëpie. shokëve, o vlla, i kepi drejtim, thotë s'do është gjithmonë krah shokëve. Jam më plak se s'jam krah shokëve, se e din banditjen krah ku jam unë. Janë, janë gjaku jem. Po unë s'kam dalë në herë me thonë se je po këni, je po anë, kam te kam ata. Po nuk do të mi, sa kupton. NG ma, kush e ka shtë adresë MG na si rrekavje o burr? NG ma. Janë kështu më burr, janë kështu ku dëgjon çe janë do. Qa ajo? Nuk e di jërë. A ke parasysh? Po tjetë me kush tjetë. O come on baby me jam. Po ja pasi kur nuk e bën çfarë po me ke ti ka të thon ty demek. Ti me 4000 veta çdo ditë putal karën rrugëve. I qa thot, a është që thot që kjo, ik o robqira thot, mos u boni thot mos mirë njës, se fare thot na ka knojsh, është antistres, ju kopila thot dinjar. Fare a plak, fare ka ulë vetën e vetë o plak, rob që s'kam bo, për m'ju knajsh juve. A ku më ha kari mu, ato se s'ma din s'ka gjo o plak. Ato që ma din, unë i kam pa plak, në ditë vështira, kur a kanë të u bo namin ashtë në TikTok, unë i kam pas njerëzit e misë. Par mrama kisha 3500, 4000 vetë në live kisha. Par mram, sot ai kisha 4000 e ca, a kupton të ecë makinë, gati 5000 vetë. Shpar, a isha shpar, para i gjysë në live. 3300 vetë në live. Mos e shini robër. Për shembull shaj e Francë që. Marr marr usër që unë kam mek, jo vetëm juve, thot na ke mek thot. Njoni thot me shaka. Unë kam mek çuna, çuna si qia.